Ministri i jashtëm Nikola Dimitrov është i bindur se Bullgaria dhe Maqedonia do të dalin të kënaqur nga nënshkrimi marrëveshjes për fëqinësi të mirë mes dy shteteve, edhe pse nuk dha detaje për këtë marrëveshje. Ai fundjavën e kaluar takoi homologun bullgar Ekaterina Zakharieva për të marrë vesh për çështjet teknike të marrëveshjes, kurse ministri i Maqedonisë thotë që duke u nisur nga rrethanat, të dy palët kanë zjerë maksimumin. Unë ashtu mozhëm da go kajëm edhe ka... Ajo që mund të them, është ajo se edhe pala maqedonase, por edhe ajo bulgare, udhëheqeshin nga principi traditës afrikane që thotë, nëse të shkatroj ty, e kam shkatruar edhe veten. Dimitrov premtoj që publiku do të jeti informuar me ko për detajet e marveshës, por fillimisht do të ketë konsultime brenda në qeveri, si dhe me subjekte tjera politike në vend. Këtë deklarat ministri edhe pas takimit me sekretarin shtetëror në ministrinë e jashtë me Gjermane Mihail Roth. Roth porositi qeverinë se reformat janë mëse të nevojshme për shtetin, kurse programin e reformave që ai e quajti ambicioz do të mbështesë edhe qeveria Gjermane. Diplomati Gjermani përshëndeti vizitat e para të zyrtarve të shkupit në Sofje dhe Athinë, duke thënë se kjo është një hap i duhur që vendit i përmirësoj marrëdhëniet me fqinjet. Roth i bëri thirrje dhe opozitës që të përfshihet në këtë proces. Mendoj që qeveria e re ka sjell disa masa të cilat duhet që sërish të krijojnë besim, mes tjerave edhe me Greqinë, por edhe me Bullgarinë. Mendoj që ky është drejtimi i duhur. Jam i sigurt se qeveria e Maqedonisë edhe më tutje do të punojë në zvoglimin e tensioneve dhe ndërtimit të besimit. Nëse shtrohet dora për dialog, unë besoj që edhe pala tjetër do të pranojë këtë. Askush nga jashtë nuk e kupton problemin me emrin me Greqinë. Është absurd i papar. Mendoj që duhet të lëmë që historia të mbetet histori dhe ta shohim ardhmërinë. Përveç me ministrin e jashtëm, Roth u takua edhe me kryeministrin Zoran Zaev, si dhe me zëvendës kryeministrin për eurointegrime Bujar Osmani.